Kush? Allahu nëse ta ka ndaluar nisan, ta din se këtë ka bërë për të mirën tënde. Ti ndoshta sot mashtrohesh, vjen një matrapaz mjek edhe thot është mirë me pi, ka një gotë kuqe të venës, të nxehen, ti qel damar, sende, pse vetë pianic, edhe të mashtron ty në një anë dhe mashtrohesh me të, dije se krijuesi është më i mëshirshëm për ty se ky. Dhe pas tani me kalimin e kohës, zbulimet e reja shkencore dali mjekët dhe thënë, oh, sorry, na bane Allah, gabu, qau bo, i sokon që ashtu, po i shkon që qështëne, që kretë qelizat jo shkatërën alkoholi dhe ju shkatërën me veshke, me sistem nervore, këtë atë, edhe vjenë edhe të ndronë ty fetfarë. Kriju si së të ndronë kur fetfarë? Sa e ty të ka kriju? A e dinë qka i bëndobi edhe qka i bëndëm organeve tua të mbrençme dhe trunit tëndë. A e dinë kjo ka qiki trunit tëndë qka bëndë. Pra da e dhe të ka ndalu. Mos prekt, ka thonë alkohol. Mos vidh pasunin e huj, mëse prekt hujen. Bënë të ndër. Pse për vjerë? Pse për korruptën? Pse për duhet me pagu mjekun në spital se për ndryshës për të pranën, pa i dhonë? Bakshish, muslimoni këto së të bëmë, vla. Kom fjallën për muslimonin, i cili është i sinqert në pretendimin e ti që aje respekton fjallën la ilaha illallah. Ama sa njëri, muslimon veç pëse u bo synet, pëse e muslimon, jena bo synet, jena bo, a, mesire. A, se bepi që e poske që i kokë që muslimon ti. Veç për atër që sa i punë e bo muslimonin.